Disa njerëz pyesin veten, si mendon Einsteini, si mendojnë fizikantët? Mendimet na vijnë kur qëndrojmë vetëm dhe shikojmë nga dritarja. Në mendjen tonë shfaqen ekuacione të ndryshme dhe kur këto ekuacione kanë kuptim, atëherë i hedhim në letër. Ka raste kur kjo gjë është edhe irrituese, të shkruash ekuacione gjithandej. Është e vërtet që shpesh herë ne shkruajmë në pjesën e prapme të zarfëve. Kjo sepse ato i kemi në çdo cep të zyrës tonë. Ai e kishte gjithmonë mendjet tek figurat. Të formonte një imazh në mendjen e tij. Kur babai i dhuroi atij një busull, ai do ta vështronte atë çdo natë, duke ia ngulur syt gjilpërës që tregonte veriun. Einsteini një herë tha: "Unë dua të zbuloj mendimet e Zotit në mënyrën matematikore." Ai donte të zbulonte një ekuacion jo më të gjatë se 1 cm, i cili do të përmbledhte të gjitha ligjet e fizikës. Të bukurën, madhështoren dhe enigmën e të gjithë universit në një ekuacion të vetëm. Kjo ishte ambicia e tij jetësore. Në vitin 1900, Albert Einstein ishte një djalë 21 vjeçar, i cili studionte në Politeknikun Federal të Zvicrës. Fakti që Curie do të bëjë në të ardhme një sinonim i gjeniut, ishte diçka që asnjë nga profesorët e tij nuk e kishte menduar. Ai nuk fliste shumë, profesorët nuk kishin besim tek ai, i quanin mendimet e tij pa lidhje. Kjo është një ndër arsyet që Einsteini e pati mjaft të vështirë të gjente një punë pas mbarimit të studimeve. Ai mendoi edhe të ndryshonte profesion e të punonte në kompani të ndryshme sigurimi. Imagjinoni dot të hapni derën e shtëpisë të shikoni se pas sa ndodhet Albert Einsteini, i cili merret me sigurimin e jetës suaj, çfarë humbje kohe. Ai mendonte se ishte një dështak. Einsteini i shkruajti një letër familjes së tij, ku i thonte se ndoshta do të kishte qenë më mirë nëse ai mos të kishte lindur kurrë. Askush nuk fliste për të. Ai punoi si një mësues vendësues, bëri punë të ndryshme në qytete të ndryshme për periudha të shkurtra kohore. Babai i tij aplikonte pa dijenin e Einsteinit për pozicione akademike. Ai i shkruajti edhe një profesori mjaft të famshëm, ku i kërkoi atij ta punësonte djalin e tij si asistent për kërkime të ndryshme shkencore, por nuk kishte vende të lira për atë pozicion pune. Babai Einsteini u largua nga kjo botë, duke menduar se djali i tij ishte një turp për familjen. Në vitin 1902, i stresuar dhe i nënvlerësuar nga të tjerët, Einsteini zhvendoset në Berna, kryeqytetin e Zvicrës, ku filloi një karrierë e cila nuk kishte fare lidhje me shkencën. Një nga shokët e tij gjeti një punë në zyrë, e cila kishte të bënte me lëshimin e licencave. Në këtë zyrë, në katin e tretë të saj, Einsteini kalonte 6 ditë të javës, duke kontrolluar aplikime që shkencëtarët të ndryshëm ja kishin drejtuar qeverisë zviceriane. Në një licencë të tillë kishte të gjithë informacionin rreth një kërkimi të caktuar dhe ti duhet të zbuloje thelbin e saj. Kjo gjë ja zhvilloi edhe më tepër aftësitë e tij si fizikant. Ai ishte shumë i shpejtë në zbërthimin e ekuacioneve që i duhej të analizonte. Kjo punë nuk i dukej as pak e vështirë, për të ajo nuk ishte fare e lodhshme. Kjo punë i dha atij kohë për të mbledhur të dhëna rreth universit. Mendoj se nuk do të kishte qenë i Zoti nëse do të kishte punuar në universitet si asistent. Puna në lëshimin e licencave ishte më e përshtatshme për të. Ai përpiqej të kuptonte se si ishte të udhëtoje në një rrezë drite. Nga kjo punë, Einsteini do të niste një revolucion i cili do të ndryshonte historinë e botës. Ëndrat Einsteini do të ndryshoni totalisht mënyrën e perceptimit se si universi funksiononte. Në vitin 1905, i cili u quaj dhe viti i ti art, a i publikoi 4 letra me shënime, të cilët i jepnin përgjigje pyetjes shumë vjeçare, se çfarë është drita. Këto shënime, të shkruara nga një personi pa njohur në atë kohë, treguan se drita përqohet nga fotonet, grimcat elementare përgjegjese për fenomenet elektromagnetike. Ne e përdorim këto kudo në televizion, në lazera e të tjerë. Në një tjetër letër, Einsteini 26 vjeçar publikoi atë që tashmë dihet nga të gjithë, ekzistencën e atomeve.
Në ato kohë njerëzit nuk besonin në diçka të tillë, por ai provoi se materia përbëhet nga grimca të vogla, të quajtura atome. Këto letra do të mjaftonin për të krijuar një karrierë të shkëlqyer për çdo shkencëtar tjetër, por për Einsteinin kjo gjë nuk mjaftonte. Ai do të shkruante edhe një letër tjetër me ekuacionin e famshëm E e barabartë me mc4. Kjo shpjegon se materia mund të shëndrohet në energji dhe energjia në materie. Edhe një pjesës shumë e vogël e materies përmban një sasi shumë të madhe energjie. Për të çliruar këtë energji, kërkohet një reaksion nuklear, diçka që ndodh pothuajse çdo natë në qiell. Që kur njerëzit filluan të vështronin qiellin, do të pyesnin se çfarë i bën yje të shkëlqejnë. Por ishte Albert Einsteini ai që do t'i përgjigjet kësaj pyetje. Masa e barabart me M do të kthehet në energji e barabart me E. Ky është motori që ndriçon yjet. Sot ekuacioni E barabart me mc4 është një ndër ekuacionet më të famshme të Einsteinit, po një tjetër ekuacion do të bëjë edhe më i rëndësishëm e më i diskutueshëm. Teoria speciale e relativitetit. Kur Einsteini ishte një adoleshent, ëndronte se si mund të ishte të udhtoje në një rrezë drite. Tashmë ai u kthye sërish ëndrrës së tij që do t'i ndryshonte jetën. Në pranverën e vitit 1905, Einsteini po udhëtonte në një autobus dhe vështroi orën e qytetit. Në këtë çast ai imagjinoi se çdo të ndodhte me autobusin nëse ai do të lëvizte me shpejtësinë e dritës. Më pas ai vështroi sërish orën, dhe ajo çka do të zbulonte do të ishte mahënitëse. Ndërsa ecën me shpejtësinë e dritës, akrepat e orës duket sikur qëndrojnë të ngrirë. Einsteini do të nxitonte. Një stuhi më erdhi ndër mend dhe dukej sikur gjithçka më shfaqej përpara syve. Einsteini ishte i vetëdijshëm se në orën e qytetit koha kalonte normalisht. Por në autobusin e tij të shpejtësisë së dritës, ora e qytetit nuk mund të arrinte dot atë. Sa më shpejt udhtonte drejt hapësirës, aq më ngadalt ishte lëvizja e tij në kohë. Kjo ide i dha jetë teorisë së tij të relativitetit, e cila shpjegonte se hapësira dhe koha janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Në të vërtetë ato janë një e vetme, një fabrikë fleksibël 3-dimensionale e quajtur hapësir-kohë. I ulur i vetëm në një autobus, Einsteini beson se ka zbuluar sekretin e universit. Për Einsteinin, hapësira ishte aty ku ishte materia. Ai nuk bëri asgjë tjetër. Kështu, hapësira, duke u kombinuar me kohën, solli konceptin hapësir-kohë. Ky është një shpjegim më dinamik i kësaj arene, ku ndodh gjithçka, e cila sa vinte e po bëhe edhe më e gjallë. Kjo ishte diçka e rrallë. Shumë rrallë një diçka kaq radikale u ishte paraqitur gazetave më të njohura shkencore të kohës. Ai nuk ishte pjesë e fizikës në atë kohë, edhe pse jetonte në Zvicër dhe punonte në dhënien e licencave. Pavarësisht këtij fakti, Einsteini ishte një njeri shumë ambicioz, i cili besonte se mund të ndryshonte të gjitha teoritë e fizikës në atë kohë. Ai shpresonte gjithmonë se zbulimet e tij do të vlerësoheshin e do të quheshin si diçka që kishin sjell përparime të mëdha në fushën e fizikës. Po diçka e tillë ndodh shumë rrallë. Pavarësisht konceptit të kohës, ajo kalonte shumë ngadalë në zyrën ku ai punonte. Ai u dërgonte letrat me shënimet e tij gazetave më të rëndësishme të kohës, duke shpresuar për më të mirën. Por e mira nuk erdhi ai shpejt sa ai shpresonte. Ai ndiej në ankth, si do të ishte reagimi i komitetit të fizikantëve për këto zbulime të tij. Heshtje. Einsteini ndihej i dëshpëruar. 3, 4, 5 muaj pritje. Me siguri, kjo kohë i është dukur atij një përjetësi. Më pas shënimet e tij ra në duart e të vetmit person që mund ta kuptonte plotësisht atë, Max Planck. Max Planck ishte fizikanti më i mirë në Europë. Planck ishte redaktori i gazetës Die Annalen der Physik në Berlin. I gazetës më të rëndësishme që merre me zbulimet në fushën e fizikës. Dhe ja tek ndodhi që Max Planck po lexonte zbulimet e një fizikanti të panjohur. Planck tha, ka diçka këtu. Ai e kuptoi më njëherë që ajo ishte një letër e rëndësishme nga një studiues i ri.
Letra, që përmbante shënimet e teorisë relativitetit, u publikua në qershor të vitit 1905. Ai vëllim, vëllimi 17, është një ndër zbulimet më të rëndësishme në fushën e shkencës. Në atë kohë Einsteini nuk ishte ende një shkencëtar i afirmuar. Ai po kërkonte ende për një vend pune, por refuzohej gjithmonë. Ai vit konsiderohej si viti i tij i art, por besoj se Einsteini nuk ndiej as pak si njeriu i mrekullive në atë kohë. Himself as a miracle year. Mrekullit nën kuptojnë diçka që arrihet lehtë, pa shumë mundime. Mendoj se Planck nuk e dinte që Einstein në atë kohë punonte në dhënien e licencave. Ai duhet të jetë bërë kureshtar për të zbuluar se kush ishte ky njeri i panjohur. Në fakt, ky panjohur ishte babai një djali një vjeçar dhe bashkëshorti një studente të qetë e serioze, të cilën e kishte njohur në Universitetin Politeknik të Zvicrës, Mileva Maric. Në kohën kur ishte ende në Politeknikun e Zürihut, Einsteini pëlqehej shumë nga vajzat. Ai luante shpesh me violinë dhe vajzat i afroshin gjithmonë. Mund të themi se ai kishte lidhje me vajzat ndryshme, por Mileva tërhoqe vëmendjen e tij. Mileva ishte vetmja vajzë në klasë për të. Ai ishte një fizikant, e dukej se ishte pushtuar nga ajo. Einsteini dhe Mileva u martuan në vitin 1903 dhe një vit më pas lindi djali i tyre, Hans Albert. Familja Einstein jetonte në këtë apartament të vogël në kryqytetin zviceran. Kishte disa rrethana të caktuara, të cilat nuk e lejuan atë të bënte jetën që ai dëshironte në atë moment të jetës së tij. Dëshira e Milevës ishte që të bëhej një fizikante e njohur, por rezultatet e saj në Universitetin Politeknik nuk ishin të mira. Ajo u bën një ndihmëse shumë e mirë për Einsteinin, duke dhënë ndihmën e saj edhe në teorinë e relativitetit. Ajo ndihmoi në shkrimin dhe kontrollimin e formulave matematikore, por në fakt ishte vetëm një shtëpiake. Einsteini përpiqej të bënte kërkimet e tij shkencore, ndërkohë që edhe punonte 6 ditë në javë. Në vitin 1907, Einsteini shkruajti një artikull të ri për të shpjeguar teorinë e tij të relativitetit, por kur e rishikoi teorinë e tij, ai kuptoi se ajo ishte shumë e limituar. Prandaj u quaj teoria speciale e relativitetit, për një arsye, sepse kjo teori fliste vetëm për lëvizjen në një shpejtësi konstante. Me pak fjalë, teoria speciale e relativitetit mund të aplikohej në raste të veçanta, kur objektet lëvizin në një drejtim me një shpejtësi konstante, por Einsteini dëshironte të kuptonte botën e vërtetë, dhe në këtë botë gjërat nuk funksionojnë në këtë mënyrë. Einsteini e kuptoi se teorisë së tij mungonte shpejtësia dhe në botën tonë çdo gjë ndryshon shpejtësinë, makinat, avionët, njerëzit e të tjerë. Pra mund të themi se kishte një mangësi në teorinë e tij të relativitetit. Në udhtimin imagjinar, në mendjen e Einsteinit, nëse objektet ndryshojnë shpejtësinë e tyre, atëherë teoria e tij, mënyra se si objektet lëvizin lidhur me nocionin hapësirë-kohë, nuk ka më kuptim. Ai dëshironte që teoria e tij të përfshinte të gjitha rastet, të mos ishte e limituar. Einsteini e dinte se që teoria e tij të ishte sa më e saktë, ajo duhet të llogariste çdo gjë në univers. Kjo përfshinte edhe forcën e padukshme, e cila bënte të mundur funksionimin e gjithçkaje. Graviteti. Graviteti ndodhet në çdo vend. Ai na mban në tokë, mban qiellin, sistemin diellore të tjerë. Ku ndodhej graviteti në teorinë e Einsteinit? Einsteini dëshironte ta zgjeronte teorinë e tij speciale të relativitetit në një teori të përgjithshme, e cila do të pranohej nga të gjithë. Një teori e cila do të shpjegonte jo vetëm kohën, por edhe atë të gravitetit. Ai kuptoi se po kërkonte zgjidhjen e një mendimi shkencor 200 vjeçar, një mendimi heroik të tij, Zotit Isaac Newton. Është viti 1907 dhe Einsteini 28 vjeçar, punon ende në zyrën e tij. Kan kaluar 2 vjet që nga publikimi i teorisë speciale të relativitetit, dhe Einsteini ambicioz sinon të japë edhe një interpretim edhe më radikal se si universi funksionon. Teoria gjenerale e relativitetit. Duke e bërë një gjë të tillë, ai do të mund t'ia kalonte edhe heroit të tij të shkencës, Isaac Newtonit. Në kohën e Einsteinit, Isaac Newtoni ishte si një zot. Newtoni ishte themeluesi i shkencës moderne.
Botimi i parë i Newtonit është principet matematikore në vitin 1687. Ky botim është shumë i rëndësishëm. Është libër i famshëm i cili solli themelimin e fizikës universale deri në momentin që Einsteini publikoi zbulimet e tij. Kanë kaluar pothuajse 250 vite që nga rënja e mollës legjendare të Newtonit, duke i dhënë atij frymëzimin që i duhej për të formuluar ligjin e vet të gravitetit. Newtoni tha: "Nëse një objekt bie, kjo ndodh për shkak se ekziston një forcë misterioze graviteti, që e tërheq atë poshtë, edhe vet Newtoni ishte i pakënaqur nga ky ligj i tij. Objektet lëviznin sepse shtyhen nga diçka, jo sepse të rriqen. Por çfarë tërheq këtë?" Newtoni nuk e dinte. Ai u dorëzua duke thënë: "Unë nuk e di. Kështu që do të shpik diçka që do ta quaj tërheqje gravitacionale." Einsteini tha pastaj: "Jo, kjo teori nuk mund të jetë saktë." Ai dëshironte me të vërtetë ta zgjidhte atë pikpyetje. Ishte si të thonte: "Dua me të vërtetë të kuptoj se si funksionon universi." Max Planck i u përgjigj: "Ti mund të punosh me teorinë e relativitetit, por ka dy probleme. E para, nuk do të mund t'ja dalësh mban, sepse problemi është shumë i vështirë. Edhe nëse ja del mban, askush nuk do t'a besoj. Është një punë jashtëzakonisht e vështirë. Nuk dihet nga t'ja nisësh e jo më t'i gjesh fundin. Mënyra e tij e të menduarit, mendimi eksperimental, ishte çelësi që ja lehtësoi punën." Ajo çka unë e ti e quaj me vegim, ai e quan të mendim eksperimental, sepse ai ishte i veçantë, ai ishte Einsteini. Në studion ku punonte, duke vështruar nga dritarja, ai imagjinoi një njeri duke punuar në çati dhe filloi të mendonte se çfarë do të ndodhte, nëse ai person do të binte nga çatia. Pastaj ai pati një mendim gjenial, inspirimin që do të sillte ndryshimin. Ai pati dhe një vizion. Njeriu nuk do të ndikohej nga forca e gravitetit, ai do të ishte tepër i lehtë. Pastaj ai imagjinoi se, nëse ti je brenda një ashensori dhe ashensori shkëputet, atëherë çfarë ndodh me ty? Ti bie dhe ashensori bie bashkë me ty, duke pasur të njëjtën peshë. Pra ti nuk peshon brenda ashensorit. Nga kjo, Einsteini kuptoi gjithçka. Forca e gravitetit nuk funksionon të më. Çfarë po ndodh në të vërtetë? Nuk ka tërheqje gravitacionale. Toka ka lakuar hapësirën rreth meje dhe hapësira më shtyn mua në këtë karrike. Vetë hapësira mund të lakohet. Kjo është shmenduri. Hapësira është e lakueshme. Po, është e lakueshme. Koha dhe hapësira janë të lakueshme. Kjo është fleksibël, gjëra që mund të përthyhen. Ti vendos një objekt në hapësirë dhe kjo gjë sjell shformimin e hapësirës përreth saj. Pse toka lëviz rreth diellit? Disa njerëz do të përgjigjeshin se graviteti i diellit e tërheq tokën. Ky është një shpjegim i gabuar. Toka rrotullohet rreth diellit, sepse është hapësira ajo që e shtyn atë drejt tij. Einsteini zbuloi një teori të re të gravitetit, një teori të re të universit. Einsteini publikoi idetë e tij të gravitetit dhe në të njëjtën kohë puna e tij me atomet e vuri atë në qendër të vëmendjes. Si përfundim, në vitin 1911, ati u afrua një vend pune si shkencëtar me kohë të plot në Universitetin e Zyriut. Tashmë për herë të parë, në moshën 32 vjeçare, ai u bë profesori Albert Einsteini. Njerëzit filluan të kuptonin se shënimet e tij të vitit 1905 mund të ishin të sakta. Ata i ftuan Einsteini në konferenca të ndryshme, ku merrnin pjesë fizikantët më të mëdhej të Europës. Të mbajtura nga filantropisti belg Ernest Solvay, këtë konferencë mlidhin bashkë mendjet më të ndritura të shkencës dhe Albert Einsteini ishte njëri prej tyre. Në fakt, ai ishte profesori më i ri në ato konferenca. Ai la përshtypje të mirë atje. Ishte miqësor, bënte shaka dhe mbi të gjitha ishte i zgjuar, shumë i zgjuar. Njerëzit e kuptuan këtë gjë. Ndoshta Mileva e ndjente se edhe ajo ishte pjesë e kësaj bote, ku tashmë Einsteini po bëhej gjithnjë më shumë i rëndësishëm.
Ajo i shkruan të vazhdimisht letra, ku i kërkon të detaje rreth këtyre konferencave. Më trego se çfarë ndodhe, sa do të doja të isha e pranishme atje. Do të kisha dëshirë të njihja këta shkencëtar të shquar. Kjo ka qenë një ndër ëndrat e mia. Shënimet e Einsteinit u bën objekt i diskutimeve të shkencëtarëve europian. Ai u ftua për të mbajtur një fjalim në Berlin, në kryeqytetin e vendit ku kishte lindur. Berlini në atë kohë ishte qyteti më me gjallëri i Europës qendrore. Einsteini nuk ishte kthyer më në Gjermani, që prej kohës kur u largua për herë të parë në moshën 15 vjeçare. Kur u ftua në Berlin për të takuar kolegët të ndryshëm, ai takoi edhe një kushërir të tijën. Ndoshta ishte një kushërir e parë e tij, Elsa Einsteini. Ata njiheshin me njëri tjetrin që në fermieri. Por Einsteini nuk ishte mundur t'i ruante lidhjet me të. Ajo jetonte e vetme, ishte e divorcuar dhe kishte dy vajza. Elsa ishte krite kundërta e bashkëshortes së tij. Ajo nuk ishte shkencëtare, apo një person intelektual, por adhuronte të shtronte darkat të mëdha dhe të kujdesej për Einsteinin. Ata e pëlqenin shumë kohën që kalonin në shoqërinë njëri tjetrit, bënin shëtitje të gjata bashkë. Ai u ngazëllye nga prania e saj. Pastaj arritën në një pikë ku ai i kërkonte Elsës të mos i shkruante më letra. Ndoshta e kishte kuptuar që situata po komplikohej së tepërmi, edhe pse ai ishte Albert Einsteini. Nëse çështjet e zemrës po shqetësonin Einsteinin, atëherë misteret e universit e shqetësojnë akoma më shumë. Shformimi i hapësirës, nocioni kohë hapësirë e të tjerë të bënë me dhimbje koke. A i kishte 4 vjetë që përpiqi për të zhvilluar plotësisht idenë e ti të përgjithshme të relativitetit. Teoria e ti e relativitetit ishte aqë komplikuar sa që shumë pak njerëz arrinin të kuptonin. Nuk është një hipotezë që mund të testohet. Nuk është thjesht shkencë, është fantastiko shkencore. Einsteini e dinte se ishte në rrugën e duhur për të zgjidhur teorinë e ti. Tani duhet të gjente një mënyrë për të vërtetuar atë. Është viti 1911 dhe për 4 vite me radhë, ai ishte përpjekur për të perfeksionuar teorinë e përgjithshme të relativitetit. Teoria e tij nuk do të pranohet deri në momentin që ai mund ta vërtetojë këtë koncept radikal. Papritur ai përqendrohet nga një ide. Nëse një rrezë e drite mund të depërtohet në një zonë ku hapësira është lakuar, atëherë sipas teorisë së tij, rreza e dritës do të përkulej. Ajo çka Einsteini deklaroi ishte se hapësira lakohej. Çfarë mund të kishte ai shumë gravitet, sa që mund të arrinte të përkulte dritën? Çmendim keni për diellin? 300.000 herë më i madh se Toka. Dielli është objekti më i përshtatshëm për eksperimentin e Einsteinit. Por si mundet dikush të përsojë një rrezë drite rreth diellit? Ai citonte se drita, nga një yll i largët që kalon shumë pranë diellit, në fushën e tij gravitacionale do të përkulej. Kjo sepse hapësira rreth diellit përkulej gjithashtu. Por edhe nëse Einsteini kishte të drejtë, ai nuk mund ta shikonte kurrë diçka të tillë, sepse dielli është shumë i shëndritshëm, përveç se kur dielli mbulohet, kështu ne mund të shohim se çfarë ka rreth tij pa u verbuar nga drita. Një gjë e tillë ndodh vetëm gjatë eklipsit të plot diellor. Këtu është dielli, i cili është mbuluar nga hëna dhe në mënyrë të papritur shfaqen të gjithë yjet. Imagjinoni sikur dielli ndodhet këtu dhe yjet pas tij dhe rrezet e dritës, të cilat zgjaten drejt teje, do të përkulen në këtë mënyrë. Për syrin tënd, yjet duken sikur janë zhdukur me një kërcitje të gishtërinjve. Drita që rrotullohet rreth diellit. Këtë gjë mund ta kuptonte edhe nëna e tij. Askush nuk guxonte të pohonte pa hezituar se kjo është e vërtetë, deri në momentin që dikush mund ta vërtetonte duke shkrepur një foto. Kështu që u drejtohemi astronomëve, astrofizikantëve. Laboratori ynë është i gjithë universi. Në vitin 1912, Einsteini besonte se më në fund ai mund të vërtetonte teorinë e tij kaq shumë të debatueshme. Ai publikoi këtë parashikim që do të shkaktonte një kthesë rrënjësore. Ai u bëri thirrje të gjithë astronomëve: dilni të masni, shkoni të shikoni një eklips dhe bëni vëritimet e duhura. Ai u shkruajti astronomëve të famshëm:
duke i inkurajuar ata për të bërë këtë test, por u zhgënyje së tepërmi. Ai, si të thuash, zbuloi se astronomët janë njerëz të zënë, të cilët kanë shumë punë për të bërë dhe nuk mund të bëjnë me një herë diçka që u kërkohet, edhe nëse ky njeri do të ishte Einsteini. Ishte diçka me të vërtet irrituese dhe një hap pas për Einsteinin. Por në pikën e vëzhgimit në Berlin, një asistent i ri është i gatshëm të shkojë edhe në fund të botës për Einsteinin. Emri i tij është Erwin Finley Freundlich. Freundlich ishte një djalë i ri, i cili kishte dëshirë të bëhej i famshëm. Ai mendoi, kjo është mundësia ime, është diçka e re, e rëndësishme dhe unë mund të bëhem pjesë e këtij zbulimi. Kam parë letra të shkruara të Einsteinit drejtuar astrologëve, ku i kërkonte ndihmë. Ai bënte me dije se ndihma e tyre për të vërtetuar teorinë e tij të gravitetit do të ishte shumë e rëndësishme për të. Pra këtu shohim një Einstein njerëzor, i cili kërkon nder nga dikush tjetër si të gjithë ne. Einstein i zbuloi nga një shok i tij se Ervini do të martohej me shoqen e tij Katja dhe se do të kalonin muajin e tyre të mjaltit në Alpe. Kur e mori vesh këtë lajm, Einstein i tha: "Eja në Zürich dhe takohemi bashk." Freundlich shkroi në Zürich me bashkëshorten e tij për të takuar Einsteinin. Ai shikon nga dritarja për të dalluar Einsteinin të ja të kështë. Ai mundi të dalloj atë nga kapelja që ai mbante gjithmonë dhe nga qëndrimi i tij. Ky ishte Einstein i famshëm, që ai kishte parë gjithmonë dhe kjo ishte mundësia e tij për t'u bërë i njohur. Kështu që ai shkon ta takoj. Zbret nga treni dhe shtrëngojnë duart. Si pa e kuptuar, çifti i ri e gjen veten në një sallë auditori duke dëgjuar Einsteinin. Në mes të leksionit, Einstein i shprehet, për të vërtetuar teorinë time, na nevojitet një eksperiment në momentin që do të ndodhë eklipsi edhe personi që do të bëjë këtë gjë është i ullur këtu. Emri i tij është Erwin Freundlich. Në këtë moment, Freundlichut ju desh të ngrihi dhe të identifikohi. Ai ndihej shumë i emocionuar. Gjatë rrugës së kthimit, Einstein i e përfshiu Freundlichun në një debat të nxehtë. Për teorinë e tij të relativitetit dhe bashkëshortja e tij thjesht shikonte këtë skenë të krijuar. Problemi i eklipsit diellor qëndron në faktin se ai mund të shihet në një pjesë të vogël të tokës, sepse hija e hënës nuk është e gjerë mjaftueshëm që ai mund të shihet në çdo vend. Ata bën parashikimet e tyre dhe arritën në përfundimin se eklipsi i rrallës do të ndodhte në Krime, në territorin rus, me 21 gusht të vitit 1914. Freundlichu ju drejtua shefit e tij duke i thënë: "Le të nisemi drejt Rusisë. Unë po bashkunoj me Einsteinin dhe eksperimenti do të financohet nga ai." Përgjigja e shefit të tij ishte: "Në asnjë mënyrë." Ai thjesht refuzoi. Einsteini u xhindos jashtë masa. Pas këtij refuzimi, Freundlich i shkruan drejtorit të pikës vëzhgimit të likut, e cila ndodhi në lindje të San Joses në Kaliforni. Kjo ishte pika më e rëndësishme astronomisë amerikane. Ishte një komunitet i cili jetonte në male. Të gjithë ata kishin familjet e tyre me vete, gruan, fëmijët dhe varëshin nga njëri tjetri për të mbijetuar. Për vite me radhë në ato vend ndodhej teleskopi më i madh në botë. Më e rëndësishmja është se në atë vend ndodhej William Wallace Campbell, një pionier i fotografimeve të eklipsit. Në shekullin e 19, eklipset e zakonisht vëzhgoheshin nga astronomët, të cilët bënin vetëm vëzhgime vizuale. Ata thonin: "Unë pash këtë, pash atë, do të vizatonin një diagram i tjerë." Por nëse njerëzit nuk do të binin dakord me zbulimet e tyre, atëherë ishte fjalë e njërit kundër tjetrit. Kur ti fotografoje, atëherë ti kishe faktet e asaj që ndodhte në të vërtetë dhe mund të bëje matje të sakta. Campbell ishte nismetar i kësaj teknike. Freundlich i shkruaj ti një letër private Campbellit, duke i thënë: "Do të ndodhë një eklips në vitin 1914. Pse nuk vjen dhe ti në Rusi e ta vazhgojmë këtë eklips?" Ekzistonte një komunikim mjaft i mirë midis Campbellit dhe Freundlichut, ndërmjet zotit të astronomist kaliforniane dhe këtij asistenti nga Berlini, i cili po bënte gjithçka kundër dëshirës së shefit të tij. Ata do të ishin të parët, të cilët mund të vërtetonin ose të hidhnin poshtë teorinë e re të gravitetit të Einsteinit.
Ky ishte një vërojtim shumë i rëndësishëm. Campbellit ju duk një mundësi mjaft e mirë për pikën e vërojtimit të likut edhe për Amerikën. Kështu që ai tha, unë do ta bëj këtë gjë. Kjo është një çështje e vështirë dhe unë jam personi i cili do ta zgjidh këtë. Ndërkohë që mundësia e artë Einsteini po trokiste tek dera, mentori i tij Max Planck mori një ftesë nga mbreti i Gjermanisë Wilhelm II. Ai kërkonte Planckut të mblidhte shkencëtar të rinj më të mirë për të krijuar një institucion të ri në Berlin. Planck rekomandoi shkencëtarin e ri, të cilin e quante zbulimin e tij personal, Albert Einsteinin. Ai tha, nëse ne sjellim Einsteinin në këtë vend, atëherë njerëzit do të shprehëshin. Gjërat e rëndësishme ndodhin në Berlin. Ja vlen ta sjellim këtë shkencëtar të ri këtu. Më 11 korrik të vitit 1913, dy burra mbritën në stacionin e trenit në Zürich, Max Planck dhe Walter Nernst, një kimist gjerman mjaft i njohur. Ata shpresonin se duke takuar personalisht, do të mund ta binin shkencëtarin e ri rebel që të kthehej në vendlinën e tij në Gjermani. Dy burra të moshës së mesme, të veshur me të zeza, nisën në kërkim të Einsteinit. Ata ishin kaq të ndryshëm nga njëri tjetri. Max Planck ishte gjithmonë i kuruar, i rregullt e i kollarisur. Ai fliste në një mënyrë formale. Nga ana tjetër qëndronte Einsteini, i cili refuzonte edhe të krijte flokët. Vishte palto të vjetra dhe shpeshherë nuk vishte as çorape. Ata i bën një ofertë të parezistueshme Albertit. Ai do të bëje profesor në Universitetin e Berlinit, do të bëje antar i stafit akademik, nuk do të ishte domosdoshme të jepte mësim, dhe do të kishte të gjithë mbështetjen kërkimore që i nevojitej. Ishte Max Planck, akademiku i shkencës së Prusisë. Ai ishte e gjithë fizika në atë kohë. Ai tha, ne të duam ty. Einsteini nuk dha një përgjigje përfundimtare. We want you. Einstein did not answer the offer. A i ju përgjigj, përse nuk gjitini në mal për të kaluar pjesën tjetër të kohës që ju kam betur? Do t'ju takoj tek stacioni trenit kur të ktheheni. Në duar do të mbaj një tuf me lule. Nëse lulet që do të mbaj në duar janë të kuqe, atëherë unë do të vi me ju në Berlin. Nëse lulet janë të bardha, atëherë përgjigja është negative. Mendoj se Einsteini e vënoi përgjigjen e ti si për t'u hakmar për vlerësimin e vonuar që i kishin bërë. Është e vërtet që ky nuk ishte një vendim i pamenduar mirë. Ashtu siç bën gjithmonë kur i duhet të marrë një vendim apo të zgjidhë një problem, ai edhe këtë herë doli një shëtitje të gjatë. Zyhriu ishte një vend i mirë për të jetuar. Kishte shumë gjëra me të cilat ti ishe mësuar, nuk ishte e lehtë të largohesh nga ai vend. Gruaja e tij nuk donte të largohej nga Zyhriu. Por ati ju ofrua puna më e mirë që ai mund të kishte imagjinuar ndonjëherë. Kishte edhe diçka tjetër që e lidhte Einsteinin me Berlinin. Ishte Elsa. Ajo i dërgoi atij një kartolinë dhe kjo, si të thuash, bëri që të zgjoheshin sërish ato emocione. Planck u kthye në stacionin e trenit dhe Einsteini ndodhej atje. Ishte një moment i rëndësishëm. Ai po mbante lulet në duar, vështruan dhe panë që lulet ishin të kuqe. Einsteini u përgjigj, Zotërinj, unë do të vi në Gjermani, unë do të bëhem një si ju. Në prill të vitit 1914, e ardhmja e Einsteinit duke e shëndritshme. Eklipsi shumë pritur dhe të ndimonte atë të vërtetonte teorinë generale të relativitetit. Që kjo gjë të realizohej, i duhet të priste edhe 4 muaj. Ndërkohë Einsteini ndodhi rrugës për në Berlin, për t'ju bashkuar grupit të institutit të Kaiser Wilhelmit. Ishte një grup ku bënin pjesë njerëzit të shquar të shkencës, të cilët punonin në udhëheqjen e Fritz Haber, drejtuesit të këtij institucioni. Fritz Haber ishte një nga kimistët më të njohur të shekullit të 20. Ai zhvilloi një proces i cili mund të përdorej në prodhimin e një fertilizimi artificial, nëpërmjet të cilit mund të ushqeheshin miliona njerëz. Ai shihej si një hero. Haberi dhe familja e tij e mirëpritën gruan e Albertit, Mileva Maric, ndërkohë që ajo po kërkonte një apartament për t'u zhvendosur. Haber i vuri re se kjo zhvendosje në Berlin solli dhe ndryshime në marrëdhëniet mes Albertit dhe gruas së tij.
Mileva e dinte se a i shkëmbente letra me një grua tjetër dhe në Berlin gjërat u komplikuan akoma më shumë. A i po dilte me kushërirën e ti Elsa. Einstein i ishte një njëri shumë i sinqertë. Aq sa i tregoj grua se ti për marrëdhënien që kishte me Elsën. Zankat u shtuan edhe më shumë. Tashmë njeriu i cili ju afrua universit në mënyrë unike, ka një jetë martësore të shregullt. A i dha Milevës një ultimatum. Nëse do të qëndrosh e martuar me mua, duhet të ndjekësh rregullat e caktuar, si një lloj marrëveshje. Duhet të më sjellësh ushqim në dhomë, të më flasësh vetëm kur unë dua të bisedoj, nuk do të kemi asnjë lloj marrëdhënie tjetër bashk. Por ajo refuzoi ta firmoste këtë kontratë. Ajo shkon të jetoj sërish në shtëpinë e Habertit dhe gruas së tij Klarës. Në atë kohë Haberti ishte si ndërmjetës i tyre. Ai donte që ata të vazhdonin martesën e tyre. Ai ishte personi i cili shpresonte se ata mund të rregullonin gjërat me njëri tjetrin. Përpjekjet e Habertit për të shpëtuar martesën e Albertit ishin një dështim i vërtetë. Vendimi i tyre për t'u ndarë ishte i pakthyeshëm. Në pamundësi për të paguar dy shtëpi, Einstein i propozon Milevës një marrëveshje, e cila tregonte vetbesimin e madh të tij. Ai i ofroi një marrëveshje duke i thënë se shpejti teoria ime do të fitojë çmimin Nobel, dhe nëse ti më jep divorcin, unë do jap paratë të fituara. Ajo ishte një shumë e madhe parash. Mileva do të bëje e pasur dhe mund të kthehej në Zyri bashkë me fëmijët. Ai e siguroi atë se do ta fitonte patjetër çmimin Nobel. Mileva nuk ishte e sigurt, por edhe ajo ishte një shkencëtare e cila mund t'i bënte llogaritë e saj. Ajo u konsultua me Fritz Habert dhe vendosi të rrezikonte. Mileva mori dy djemt dhe Alberti e shoqëroi në stacionin e trenit bashkë me Habertin. Einsteini duhet ta shoqëronte dhe të përshëndeti me djemt e tij. Ata filluan të qanin. Alberti nuk i kishte parë kur të qanin më parë. Ky ishte një moment shumë i vështirë dhe i dhimbshëm për të. Haberti ishte njeriu i cili mbështeti dhe ndihmoi ta kalonin këto momente të vështirë. Einstein e kishte vendosur të ardhmen e fëmijëve të tij me fitimin e atij çmimi, pa pasur asnjë të dhënë që diçka e tillë do të ndodhte në të vërtetë. Ai varej nga William Campbell dhe Erwin Freundlich, të cilët do t'i siguronin fotot e eklipsit të plot diellor, duke i dhënë atij mundësinë të shikonte mënyrën se si lëviznin yjet. Përpara se të përshëndetej me Milevën dhe djemtë e tij, Einstein i pati edhe një ndarje tjetër në stacionin e trenit në Berlin. Atje qëndronte Freudlin bashkë me dy shoqërues të tij, gati për t'u larguar nga Berlini. Einstein ndodhej atje dhe ishte shumë i emocionuar. Freudlin dhe dy kolegët e tij kanë marrë me vete katër kamera astronomike, si dhe mjetet të tjera të rëndësishme në këtë udhtim të gjatë. Freundlin dhe Campbell shpresonin të jepnin maksimumin e tyre, duke shfrytëzuar motin e mirë dhe duke ngritur kampe në vende të ndryshme. Freundlin u vendos në juglindje të Krimes, ndërsa Campbell u vendos në afërsitë të Kievit. Ata ishin të dy të vendosur, pavarësisht fjalëve dhe thashëthemeve për fillimin e luftës botërore. Pastaj ndodhi më e keqja. Më 28 qershor të vitit 1914, djali perëndorit austriak u vran në një atentat. Kaiseri gjerman i shpalli luftë Rusisë dhe ekspedita e eklipsit Einsteinit ishte rrezikuar. Einsteini ishte më të vërtetë i shqetësuar. Ai nuk kishte në një mënyrë për t'i paralajmëruar. Nuk e kishte idenë se ç'mund të ndodhte. Më pas, thellë në pyllin e Krimes, lufta arrin në kampingun e Freundlinit. A i shikon oficer rus të cilët i afrohen çadrës së tij dhe i kërkojnë të tregojnë letrat e veta. Rusët afrohen për të parë se ç'po bëjnë dhe kuptojnë se ata janë gjermanë me teleskop në duar. Ata fillojnë të çmontojnë pajisjet e tyre. Hiqeni duart nga pajisjet e mia. Kam një eklips për të vërojtuar. Tashmë këto janë pajisjet tona. Vendi juaj na shpalli luftë. Nuk ke asgjë se çfarë të thuash. Ata u arrestuan me njëherë, pa ju bërë asë një pyetje. U konsideruan si spion. Freundlich, ti e tashme një i burgosur lufte. Çfar? Ndërsa Campbell, si Amerikan, është neutral. Rusët e lejuan atë të vazhdonte të vëzhgimin e eklipsit.
Ata kishin bërë një rrugë kaq të gjatë, kishin shpenzuar shumë të mëdha parash, nuk morën parasysh fillimin e luftës. Dhe si përfundim, planet e tyre u shkatruan nga re të shumta. Një dështim total. Campbell jo vetëm që dështoi në shkrepin e atyre fotografive, por u detyrua të linte mrapa dhe pajisjet e tij. Ai nuk u arrestua, sepse ishte amerikan, por u kthye në vendin e tij si një humbës. Campbell u shpreh se dëshiron të kthehej në shtëpi nga dera e pasme e saj dhe të mos takonte askënd. Einsteini, i cili ndodhi në Berlin, u shkatarrua i tëri. Ekspedita dështoi. Freundlich dhe skuadra ti kaluan 7 muaj si të burgosur lufte në Rusi. Për Einsteinin kjo ishte një katastrofe vërtet. Prova për të vërtetuar teorinë e tij të përgjithshme të relativitetit, po i rrëshqiste nga duart. Shpërthimi i luftës së parë botërore pengoi vëzhgimin e eklipsit të plot diellor, si dhe rrezikon arritjet e provave të mëtejshme, të cilat mund të vërtetonin teorinë e përgjithshme të relativitetit, për të cilën Einsteini kishte vite që punonte. Lufta vrau komunikimin që ekzistonte ndërmjet shkencëtarëve. Shkëmbimi i informacioneve dhe ideve ndaloi brenda NATO-s. Lidhjet që ekzistonin u ndërprenin. Pasi Amerika u përfshi në luftë, William Campbell i shikonte ngjarjet nga një tjetër këndvështrim. Ai u përkushtua kritikisht vërtetimit të eklipsit, pavarësisht se tashmë kolegu i tij gjerman e konsideronte si një armik. Në Berlin ndryshoi gjithë atmosfera. Ai mund të shikonte nga dritarja e tij të gjithë popullin, i cili tregonte një ndjenjë të madhe patriotizmi, por kjo për sytë e tij ishte një budallallëk. Të gjitha prishmëritë e Einsteinit për qytetin ku ai do të jetonte u zhduken. Qindra e mira të rinj gjerman u nisën të entuziazmuar. Edhe kolegët e tij Planck dhe Habert ishin të entuziazmuar për fillimin e luftës. Fritz Haber converted to Christianity. Ai u konvertua në kristian. Një ndër momentet më të mëdha të krenarisë për të ishte ai kur u panua në ushtrinë gjermane. Diçka e padëgjuar më parë për një hebre të konvertuar në të krishterë. Einstein e konsideronte diçka të tillë si qesharake. Alberti tha: "Unë jam një kimist, e kuptoj shumë mirë formulën e klorinës. E di që gazi i klorinës është një gaz helmues dhe që mund të përdoret si një armë rrezikshme." Habert mendonte se përdorimi i kësaj arme do të bënte të mundur që lufta të përfundonte sa më shpejt. Instituti Habert në Gjermani u shëndrua në një prodhues armësh e gazi për të përdorur në frontin perëndimor. Einsteini kishte zyrën e tij në institucionin e Habertit. Einsteini ndihej i zhgënjur kur shikonte se sa të etur ishin kolegët e tij për të prodhuar substanca apo armë e për të përdorur kundër njerëzimit. Habert ishte shkencëtari i parë i cili mundi të prodhoi armë duke përdorur shkencën. Arma misterioze e Habertit, gazi helmues, u testua në betejat të cilat u zhvilluan në Belgjikë. Habert ishte i pranishëm në atë vend. Ai tha, mund ta përdorni armën. Kjo ishte si një re e ulët, e cila u përhap në fushën e betejës. Ishte hera e parë që ndodhte diçka e tillë. Ushtarët kishin parë ngjarje që dukeshin më tronditëse se kjo re, por efekti i saj ishte shkatërrues. Ushtarët u hodhën në erë, edhe pse ndodheshin në kanale. Alberti pa mira njerëz të vdisnin rreth 5000 ushtarë. Mushkrit e tyre filluan të lëngëzonin, ndërsa gjendja e trupit tënd përkeqësohej gjithnjë më shumë. Ti qëndroni shtrirë si për të pushuar, por në fakt përfundon duke u mbytur. Albert Einstein shikon shokun e tij të ngushtë dhe kolegun e tij më të afërm të i thot: "Ti je i sëmurë, kjo është diçka çnjerëzore." Ai shkruan një letër shokut të tij, i cili jeton në Zvicër dhe i thot se të gjithë zbulimet shkencore apo teknologjike tashmë janë të rrezikshme, si të ishin një sapat në duart e një të çmenduri.
Është çuditshme të mendosh se ai kishte qenë miku i Einsteinit për një kohë të gjatë e tashti dukej sikur jetonin në planete të ndryshme. Lufta ngriti një pikpyetje të madhe për Einsteinin. Për sa i përket aspektit personal, Einsteini kishte një respekt dhe një dashuri të madhe për kolegun e tij, por nuk mund ta toleronte sjelljen e tij kur bëhej fjalë për ngjarjet e luftës. Ai gjeti rastësisht dokumentin e famshëm të tituluar Manifesti i 93-shit, firmosur nga 93 akademik të rëndësishëm gjerman, duke përfshirë edhe njerëzit që e sollën atë në Berlin dhe të cilët Einsteini i vlerësonte shumë. Hubbard dhe Max Planck. And above all, Max Planck. The manifesto says. Ky dokument thonte që intelektualet dhe shkencëtarët gjerman do të ndihmonin ushtrinë gjermane për fitimin e luftës dhe ky fakt e shokoi Einsteinin. Madje ishte si një tradhti. Në këtë çast Einsteini kuptoi se jeta përtej fizikës ishte diçka ndryshe dhe se ai duhet të ndërmerrte ndonjë veprim personal të rrezikonte. Ajo që ai kërkonte ishte nënshkrimi një dokumenti tjetër nga fizikantët gjerman, ku të pranonin se atje në betejë kishte diçka tjetër, jo vetëm krenari kombëtare, garë kombëtare apo mëri kombëtare. Këtë dokument të nënshkruan vetëm 4 akademik, ajo nuk u publikua kur. Ishte një përpjekje e dështuar. Ai ishte kundër kësaj lufte. Einsteini ishte pothuajse i vetëm. I izoluar dhe i refuzuar nga kolegët e ti, a i po divorcoi dhe ishte në një proces gjyqësor për kujdestarinë e fëmijëve të ti. Ky izolim pati një ndikim pozitiv tek Einsteini, pasi a i kthehet sërish teorisë së përgjithshme të relativitetit, a i fokusohet në ekuacionet matematikore. Një ditë ai ul të rishikon të logaritë që kishte bërë për përthyerjen e dritës, ndërkohë që ajo afrohet rreth diellit. Në këtë moment, ai kuptoi se logaritë e tij të mëparshme ishin të gabuara. Nëse Freundlin do të kishte mundur të bënte vëzhgimin e tij, atëherë do të ishte vënë re vetëm një pjesë e reflektimit që ndodh atje, vetëm gjysma e përthyerjes së dritës së diellit. Kjo gjë do ta kishte zhvlerësuar teorinë e tij. Ishte diçka e sikletshme, por gjithsesi, ishte një zbulim pozitiv. Për 3 vite, Einsteini u kishte bërë thirrje astronomëve të fotografonin një eklips për të vërtetuar një ekuacion, të cilin ai tani e quan të gabuar. Einsteini e kishte quajtur gjithmonë një hap prapa dështimin e vëzhgimit të eklipsit, por në fakt kjo mund të ketë shpëtuar karrierën e tij. Lufta po përhapej gjithnjë më shumë dhe fizikantët u tërhoqën nga studimi i tij. Ai kishte një apartament të vogël dhe pjesa më e madhe e studimit të tij zhvillohej në atë vend. Ndonjëherë ai mundej edhe ta përfituronte lakimin e hapësirës. Alberti luante shpesh me violin. Ai shprehej se muzika e Mozartit mund të arrinte harmoninë e universit. Të luante violin e ndihmonte atë të mendonte. Einsteini kishte aftësinë të qëndronte ulur e të mendonte. Njerëzit të cilët e njihnin nga afër thonin se Einsteini mund të përqendrohej në zgjidhjen e një problemi me orë, ditë e madje vite të tëra. Në zyrën e tij kishte shumë ekuacione matematikore. Ai ulej aty duke menduar, duke lëvizur nëpër dhomë, duke u përhumbur në mendime dhe bënte llogaritë të pastra matematikore në mendjen e tij. Shkenca kërkon fat dhe pak aftësi. Kemi objekte të shumtë. Me vite që mundohemi të gjejmë një përgjigje, zhgënjim e të tjerë. Këtë punë mund ta bëjë vetëm një gjeni. Ai mund të bëjë të gjitha gabimet e nevojshme për të arritur në zgjidhjen e saktë të problemit. Nuk mendoj se ka pasur ndonjë moment kur ai të ketë thënë jo, nuk do të mund ta përfundoj teorinë time. Egoja e tij nuk ja lejonte diçka të tillë. E rëndësishme është që ti motivosh edhe nga çmimi. Në këtë rast çmimi është ai Nobel, një çmim që Einsteini ja ka premtuar mi levës dhe dy djemve të tij. Në vitin 1915, Einsteini u thirr për të prezantuar teorinë e tij të përgjithshme të relativitetit në një nga forumet më prestigjioze të shkencëtarëve gjerman. Ai pranoi, edhe pas 8 vitesh punë, teoria e tij kishte ende dy probleme të mëdha. Së pari ajo nuk mund të vërtetohej dhe së dyti llogaritjet matematikore nuk dukeshin shumë të sakta. Pas pothuajse një dekade kërkimi shkencor, teoria e Einsteinit kishte ende punë për të bërë.
Llogaritjet e tij ishin të gabuara, dhe nëse këto llogaritje do të vazhdonin të ishin të gabuara për një kohë të gjatë, teoria e tij nuk do të vërtetohej kurrë. Tani ai synon të shkrua një letër njërit prej grupimeve më prestigjioze të shkencëtarëve në Gjermani, Freshman Academy. Ai ishte një vend shumë i rëndësishëm. Njihej për rëndësinë dhe historinë e tij. Aty mblidheshin mendjet më të ndriturat të shkencëtarëve dhe dukej sikur lufta nuk ishte nisur kurrë. Einsteini do të prezantonte teorinë e tij. Problemi i Einsteinit qëndronte në faktin se ai nuk e kishte përfunduar ende atë. Në vjeshtën e vitit 1915, Einsteini nuk merre me gjë tjetër, por u fokusua kryesisht në zgjidhjen e kësaj enigme që e kishte munduar për 8 vjet me radhë. Einsteini po mundohej të prezantonte shpjegimin se si hapësira la kohet, dhe për ta bërë këtë, punon gjatë gjithë natës. Nëse do të shikoje më në brendësi, do të kuptoje se ishte një fushë studimi tepër e komplikuar. Ti nuk kishe të bëje me një matematicien i cili hidhte në letër formule të qarta matematikore. Duhet të jetë diçka zhgënjyese, kur ideja për të cilën ti ke punuar aq shumë nuk ka rezultatet e dëshiruara. Që në momentin kur zbuloi gabimet e tij matematikore, Einsteini kuptoi se po bënte një progres të madh. Ekuacionet e tij janë pothuajse drejt fundit. Ai pranoi të fliste në Universitetin e Gottingenit në Gjermani. Einsteini shkruan ekuacionet e tij në tabelë dhe mundohet të përshkruajë problemin e tij. Në auditor, ndodhej matematicieni më i madh i të gjitha kohërave, David Hilbert. Hilbert qëndron i ulur dhe e dëgjon Einsteinin me shumë vëmendje. Ai mendohet dhe thot, unë mund ta zgjidh këtë problem, mund ta bëj më mirë se Einsteini. Edhe pse ai mund të shqetësohej e të bëhej edhe paranojak, është ai momenti kur të vjen ndërmend ndonjë ide e mirë dhe ti mendon. Nëse ty të erdhë ndërmend kjo ide, atëherë edhe dikush tjetër mund ta ketë të njëjtin mendim. Është një ndjesi e çuditshme. Einsteini kthehet në Berlin dhe Hilberti në zyrën e tij. Hilberti mendon për zgjidhjen e këtij problemi dhe për të konkuruar me Einsteinin për çmimin e madh të relativitetit. Ai ishte një ndër matematicienët më të mëdhenj të asaj kohe. Kjo ishte një përplasje gjenish, gjeniu i matematikës dhe ai i fizikës. Hilberti, njeriu i keq në këtë rast, mundohet ta mund Albertin dhe fillon të merret me këtë çështje. Ai mendonte se fizika ishte shumë e rëndësishme dhe nuk mund të lihej vetëm në duart e fizikantëve. Matematicienët duhet të japin kontributin e tyre. Ishte gjithçka ose asgjë. Sekreti i dritës do të mund të zgjidhte sekretin e gravitetit. Askush nuk mund të shprehej se Einsteini nuk ishte një matematician i mirë, sepse në atë moment i gjithë problemi ishte matematikor. Kishte shumë raste kur Einsteini mendonte se e zgjidhi problemin. Kur ai i dërgoi një letër Akademisë së Prusisë, i shkruajti të edhe djalit të tij. Më vonë do ta kuptosh se kjo është një ditë shumë e rëndësishme dhe se babai yt është personi i cili po shkruan historinë. Por edhe kjo letër u ndryshua sërish një javë më pas. Ai kishte shkruar shumë formula, por asnjëra nuk ishte rezultuar e sakt. Sa gjatë mund të qëndrosh për të përfunduar idenë tënde, të shkruash të dhënat e të merresh me të gjitha rezultatet përpara se të publikosh atë? Alberti duhet të jetë ndjerë tepër i rrezikuar, duke menduar se Hilberti do të merrte të gjithë meritën e punës së tij, nëse do të mund të publikonte teorinë përfundimtare të relativitetit përpara tij. Papritur ai kuptoi se shumë nga shënimet e tij arrinin në po të njëjtin rezultat. Ai u kujtua se kishte lënë më njëherë një mendim radikal, që e kishte pasur që në fillim të vitit 1912, por e kishte lënë më njëherë, sepse duke shumë i çuditshëm dhe as pak i njohur në atë kohë. Tashmë që kishte provuar çdo ekuacion të mundshëm, ai ishte gati për t'u kthyer një ekuacioni të cilin e kishte përjashtuar 3 vite më parë. Ai e kuptoi se ishte nxituar dhe se duhej të ishte marrë më shumë atë ekuacion. Ai e kishte pasur zgjidhjen shumë pranë tij. Ai ishte një moment i lavdishëm për të. Dhe ja tek ishte ekuacioni, të cilin ai e kishte përjashtuar, por që duke shumë premtues dhe më i dobishëm se ç'kishte qenë në dimrin e vitit 1912.
Nuk është gjithmonë gjë e keqe kur kupton se ke bërë diçka gabim. Ndonjëherë është diçka fantastike. Gëzimi Einsteinit shtohej edhe më shumë kur kuptoi se përgjigja për teorinë e tij të re mund të gjendet tek një pyetje e hershme astronomike. Einstein i shqyrton një mister, i cili ka munduar astrologët për gjenerata të tëra. Sipas Isaac Newtonit, planeti i Mërkurit duhet të lëviz rreth diellit në këtë mënyrë. Por lëvizjet e tij devijojnë nga ligjet e lëvizjes të Newtonit. Ai kishte një pjerësi dhe orbita e tij duke sikur formonte petalet e një luleje. Einstein i mendoi se teoria e tij e relativitetit mund të shpjegonte lëvizjet e planetit të Mërkurit, diçka që ligjet e Newtonit nuk kishin mundur ta bënin. A ishte gabim Newtoni? Einstein u përgjigj me vete. Ndoshta është teoria ime e relativitetit. A është kjo e mjaftueshme për të shpjeguar të gjitha të dhënat eksperimentale? Ai llogariti me kujdes lëvizjet e Mërkurit dhe zbuloi se ekzistonte një përputhje perfekte. Ekuacionet e tij përputhen me lëvizjen e trupave në hapësirë. Ati nisi t'i rrihte zemra me shpejtësi dhe tha: "O Zot i madh, teoria është e saktë." Ai ishte kaq i lumtur saqë nuk arrinte dot të përqendrohej dhe kjo ishte diçka e madhe për Einsteinin. Ai e gjeti më në fund ekuacionin që të zgjidhte problemin e tij. Të njëjtën gjë bëri edhe David Hilbert. Ishte si një garë, kush mund të arrinte të zgjidhte ekuacionin i parë? Hilbert u tregua zemërmirë në atë moment. Është teoria e Einsteinit, ai duhet i marrë meritat. Ai është fitimtar. Teoria është e Einsteinit. Më 25 nëntor të vitit 1915, Einsteini mbante në duar ekuacionin, të cilin e konsideronte ekuacionin final për teorinë e tij. Pikrisht në kohën kur do ta prezantonte teorinë e gravitetit në Akademinë e Prusisë. A i shkon në akademi dhe fillon të flasë. Fjalimi i ti nuk është shumë i gjatë, ishin disa shënime të shkurtra. A i shpjegon se si koha dhe hapësira përcaktojnë lëvizjen e trupave dhe të energjisë, ndërsa energjia dhe lënda i tregojnë hapësirës dhe kohës si të ngjasojnë. A ekzistojnë në pikpamje të tjera të cilat na shpjegojnë se si dukej universi ynë, duart rokitjet për të ishin të shumta. Të gjithë u përballën me faktin se një gjerman i panjohur hodhi poshtë teorinë gravitacionale të Newtonit. Se që pasoj do të kishte ky fakt, askush nuk e dinte me siguri. Ende nuk ishte një provë konkrete për ta vërtetuar atë, askush nuk mund ta kuptonte Einsteinin. Einsteini besonte se më në fund teoria e tij ishte e saktë, por ishte i vetëdijshëm se kjo teori do të pranohej vetëm nëse ai mund ta vërtetonte atë. Teoria nuk mund të vërtetohej pa pasiguruar më parë fotografitë të një eklipsi të plot diellor. Einstein e publikon të plot teorinë e përgjithshme të relativitetit në vitin 1916, bashkë me ekuacionin e sakt matematikor, por kishte ende shumë punë për të bërë. A i kishte nevojë për fotot në një eklipsi të rallë, për të vërtetuar saktësinë e teorisë së tij, por me fillimin e luftës dhe blokadën e vendosur nga Britania dhe sigurimi i nevojave bazë për të jetuar, ishin të vështira për të siguruar. Berlini u bë një qytet i varfër, ku uria rrite gjithnjë e më shumë. Në mes të një dimri të ftohtë, arritjet e mëdha të Einsteinit ndalojnë papritur. Ai e ndalon hulumtimin e tij sepse është i lodhur dhe i sëmurë. Ky ishte një problem i madh. Ai ishte me të vërtetë shumë i sëmurë. Ai shkruante: "Unë nuk ushqehem fare, nuk mund të fle." Alberti poson një krizë, si fizike, ashtu edhe mendore. Elsa i përgatit ushqimin dhe e ushqen atë. Ajo e merr Einsteinin të jetojë bashkë me të. Shëndeti Einsteinit është në duart e Elsës, nërsa fati teorisë të tij varet nga astronomët. Një astronom që do të luante një rol të rëndësishëm në vërtetimin e teorisë së tij ndodhej në Universitetin e Cambridge-it në Angli. Arthur Eddington është një shkencëtar, por edhe një njeri fetar, i cili shkon shpesh në kishën që ndodhen ngjitur me universitetin. I ulur në rreshtin e fundit të kishës, në mes të shumë njerëzve, ndodhet Eddingtoni, i njohur nga të gjithë si një nga mendjet më të rëndësishme të astronomisë.
Lufta pati një ndikim të madh te Eddingtoni dhe tek besimi i tij. Pjesëtarët e shoqërisë së tij e kundërshtonin luftën, refuzonin të merrnin pjesë në të. Ai ishte pjesëtari i fundit që ishte ende gjallë. Pjesa tjetër e mbetur ishin vetëm vajza. Burrat zhdukeshin ditë pas dite, jo sepse vriteshin në luftë, por arrestoheshin sepse nuk e pranonin atë. Ndjenja anti-gjermane dëmtoi shumë komunikimin ndërmjet shkencëtarëve. Eddingtoni nuk kishte asnjë dieni për teorinë e Einsteinit deri në shkurt të vitit 1916, kur merr një pako nga një mik i tij holandez, astronomi William Desiter. Brenda kësaj pako ishte një kopje punës së Einsteinit, të cilin Desiter e kishte përkthyer në anglisht. Ai e lexon dhe kupton se ajo që mbante në duar kishte një rëndësi të madhe shkencore. Prandaj ai shkruan Desiterit. Asnjë njeri i shkencës në Angli nuk ka dieni për këtë zbulim. Ai i thot Desiterit, më trego më shumë për këtë Einsteinin. Ai u përgjigj. Einsteini nuk ishte dakord me luftën. Në fakt ai shkruajti edhe një dokument kundër saj dhe kur Eddingtoni dëgjoi këtë, tha: "Kjo është diçka perfekte. Ky është një zbulim shumë i rëndësishëm. Ne duhet të bëjmë diçka lidhur me këtë çështje." Ky mision nuk është vetëm një problem që lidhet me shkencën. Eddingtoni ashtu si dhe Einsteini ishte izoluar për shkak të qëndrimeve të tij politike. Ai donte të ndihmonte Einsteinin dhe për t'i treguar botës se shkencëtarët mund të ndihmojnë njëri tjetrin, pavarësisht se vendet e tyre janë në luftë. Eddington u shpreh se teoria e përgjithshme e relativitetit është teoria më e rëndësishme e shkencës, pas teorisë së Newtonit, dhe kjo teori është formuluar nga një gjerman. Einsteini, një shkencëtar i shkëlqyer. Einsteini donte t'i tregonte botës e në veçanti kolegëve të tij se një anglez do të ndihmonte një gjerman. Ekspedita për të fotografuar eklipsin ishte mundësia më e mirë për ta vërtetuar këtë gjë. Por forcat ndërplanetare nuk mund të presin përfundimin e luftës. Eklipsi plot i radhës do të ndodhë në qershor të vitit 1918 dhe nuk do të mund të shikohet në Angli, në vendin ku Eddingtoni ndodhet. Pavarësisht kësaj, eklipsi do të jetë i dukshëm në Washington, në kopshtin e pasëm të shtëpisë së njerëzit që është marrë më parë me këtë çështje, William Wallace Campbell. Do të ndodhë një eklips në vitin 1918, i cili nuk ishte shumë lart pikës së vëzhgimit të Kalifornisë, në Washington, në perëndim të tij. Nëse Campbell arrin ta fotografojë me sukses këtë eklips, ai është i pari i cili mund të japë përgjigjen nëse teoria e Einsteinit është e saktë apo e gabuar. Për shkak të luftës që po zhvillohej, nuk mund të shkonte askush tjetër. Europianët nuk mund të dërgonin njerëzit e tyre. Kështu që ai u zotua ta bënte vetë këtë punë. Por edhe Campbell kishte një problem. Ai nuk ishte më pajisjet e tij, sepse ato ndodheshin ende të bllokuara në Rusi. Campbell u detyrua t'i dorëzonte aparaturat e tij në Krime në vitin 1914, kur filloi lufta e parë botërore. Campbell filloi të kontrollonte për aparaturat e tjera në pikën e vrojtimit të likut. Një lente këtu, një gjyp aty dhe kështu mundi të siguronte disa kamera. Pjesëtarët e pikës së vrojtimit të likut u detyruan të përdornin pajisje të dorës së dytë. Campbelli nuk i mbeti gjë tjetër, veç se të rrezikonte. Ai kishte eklipsin e plot diellor të gjithin për vete dhe një mundësi e tillë mund të mos i vinte më. Skuadra e Campbellit bëhet gati dhe niset për Washington. Vendi ndodhej pranë shtëpisë së tij, kështu që bashkë me të shkoi dhe familja e tij. Qëllimi i Campbellit ishte të fotografonte yllin në momentin kur dielli të mbuloi nga hëna, por të shtunën me 8 qershor të vitit 1918, duke si kur universi nuk ishte ende gati për të zbuluar sekretet e ti. Qielli filloi të mbulohej nga ret, dhe u duk si kur historia e Rusis po përsëritej sërisht, por papritur, në kohën e duhur, kur qielli duhej të ishte i pastër, ret u zhduken. Campbell filloi të fotografoi spektaklin që po ndodhte në qiell. Gjithçka fillon kur ana fillimisht bie në kontakt me diellin dhe më pas lëviz në qendër të tij. Dielli fillon të zvoglohet e të zvoglohet deri në momentin që ai errësohet totalisht nga hëna. Ajo është errësira më e errët që ju mund të shikoni ndonjëherë.
Kur vështrova eklipsin e parë për mua, unë beta pa frymë. Është si të hidhësh në ujë të ftohtë. Nuk të besohet. Është diçka befasuese. Madhështore. Literally breathtaking. It's a gorgeous sight. Është thjesht wow. Eksperienca më e bukur që kam përjetuar gjatë gjithë jetës sime. New York Times shkruajti. Red largohen për t'i lënë vendin në eklipsin diellor. Dhe kishte gjithashtu një nëntitull, testimi i teorisë Einsteinit. Kjo ishte hera e parë që një gazeta amerikane përmente emrin e Albert Einsteinit. Campbell ju drejtua astronomit të ti më të besuar, Heber D. Curtis, për të analizuar fotografitë e shkrepura dhe për të pranuar ose jo teorinë Einsteinit. Për të dhënë përgjigje, duhet të vëzhgoj me kujdes një yll. Ai duhet të vendosej me vëmendje në qendër të lenteve dhe të matej. Pasi bëj kjo gjë, atëherë të dhënat mund të lexoheshin me qartësi dhe mund të zbuloj pozicioni i qartë i yllit. Nga të dhënat mund të zbuloj nëse ylli kishte ndërruar pozicion apo jo. Albert Einstein i kishte parashikuar që në hapësirë do të krijohej një iluzion optik, i cili do të krijonte përshtypjen se ylli ishte zhvendosur. Ai parashikoi një zhvendosje jo më shumë se 1 mm, diçka shumë e vështirë për të arritur. Ndryshe nga teoria e shkencëtarëve të tjerë, teoria e përgjithshme e Einsteinit bën parashikime shumë të sakta. Duhet të jetë në këtë mënyrë. Jo ashtu, atëherë të gjitha teoritë e tjera duhet të hiqen. Matje absolutisht të sakta. Nuk ishte vend për ndryshime në teorinë e relativitetit të Einsteinit. Shkencëtarët mund të ndërtojnë teori, të bëjnë parashikime, matje, të japin shpjegime e të tjerë rreth teorisë së tyre. Por, nëse diçka e tillë nuk vërtetohet, në fund ata nuk mund të thonë, në rregull, thjesht më duhet të bëj disa ndryshime në teorinë time. Siç mund të shikoni, në këto faqe këto janë shënimet me të cilat Curtis t'ju desh të merret për të bërë matit të duhura. Ka shumë faqe e shënime, disa prej tyre edhe janë fshirë. A ti duaj vetëm një eksperiment dhe nëse eksperimenti të regonte që qoftë edhe një aspekt i vetëm i teorisë nuk ishte i sakt, atëherë a i duhet të fillonte gjithçka nga e para. Curtis i vështroi yjet dhe nuk vuri re asgjë të pazakontë. Të gjithë dukeshin në vendin e tyre normal, gjë që të çonte në një përfundim të vetëm. Einstein i kishte gabuar. Campbell i nuk donte të shkatëronte reputacionin e tij pa pasur pajisje më të sakta. Askush nuk dëshiron të jap një përgjigje pa vëzhguar gjithçka për herë të dytë. Taktika më e mirë është të heshtësh deri në momentin që je plotësisht i sigurt për gjetjet e tua. Campbell i kërkon Curtisit t'i rishikoj edhe një herë përgjigjet e tij. E ndërsa Curtis punonte në qetësi të plotë, Europa ndodhe në një kaos total. Rregulli në Europë u ndryshua i tëri. Kemi shpërbërjen e tri perandorive brenda disa javëve. Më 9 nëntor të vitit 1918, Kaiseri Wilhelm largohet nga froni. Einstein i shkruan në librin e tij të leksionit: mësimi anullohet për shkak të revolucionit. Në këtë kohë shkencëtarët gjerman përfshi këtu dhe Einsteinin, nuk lejoheshin të largoheshin nga vendi, por e dingtoni mundi. Einstein i zbulon se ndiktoni do të udhëtonte të drejt Afrikës për të fotografuar një eklips diellor, i cili pritej të ndodhte me 29 maj të vitit 1919. Eddingtoni largohet nga Cambridge. Studentët e ri futen atë vend, por nuk ishte si më parë, duke si i gjymtuar. Ai nuk i besonte askujt, do të ndihej i vetëm në këtë ekspeditë. Eddingtoni beson tek Einsteini dhe shpreson të kthehet me fotot, të cilët mund të vërtetojnë teorinë aq shumë të diskutuar të tij. Ndërkohë që në Kaliforni, astrologu William Campbell po përgatitej për të publikuar rezultatet e tij dhe nuk pritej të ishte diçka e mirë. Vërtetimi i teorisë së Einsteinit kishte ngelur pezull në dy kontinente të ndryshme. It
Në shkurt të vitit 1919, në Kaliforni, William Campbell po vlerëson e rivlerëson të dhënat e tij fotografike, të cilat duken se tregojnë që teoria Einsteinit është e gabuar. Campbell tashmë ka një kundërshtar, astronomin britanik Arthur Eddington, i cili ndodhet rrugës për të fotografuar një eklips në Afrikë. Eddingtoni largohet nga Britania dhe niset drejt jugut. A ishte rreth të 40-ve dhe ky udhëtim nuk ishte as pak i rehatshëm për të e as vendi drejt të cilit po nisej. Në maj të vitit 1919, pas 10 javëve të qëndrimit në det, Eddingtoni dhe asistenti i tij mrinë në një ishull të vogël të Afrikës. Malaria dhe gjarpërit helmues ishin një problem i madh në atë vend. Ai duhet të ecë të përgjatë xhunglës. Atyru desh rreth një muaj për të ndërtuar një teleskop në mes të xhunglës. Dita e eklipsit erdhi e bashkë me të edhe shiu. Një zhgënjim fenomenal. Por pa pritur, në mes të një të çare reje, ai shikon hënën dhe më njëherë fillon të shkrep foto. Ata e ndezin më njëherë pajisjen, pasqyra fillon të rrotullohet dhe ata vendosin pjatën fotografike në fund të teleskopit. Gjithçka duhet të ishte në vendin e duhur e të bëhej në një mënyrë perfekte. Hiqe, hiqe, duhet të shkrepim edhe një foto tjetër. Vendose në vendin e saj, hiqe. Tani një tjetër foto dhe ti mundohesh të shkrepër sa më shumë foto që të mundesh. Një garë vërtet, por duhet të qëndrojmë të qetë, ishte e rëndësishme që çdo gjë të bëhej në mënyrën më të mirë të mundshme. Përndryshe, e gjithë karriera jote do të shkatërrohej. Koha po ecte, por ati nuk i interesonte se po e rësohi. A i ishte totalisht i fokusuar në fotografimin e ati ylli që ndodhi pranë diellit. There by the sun, grazing the sun. Ishte aq i zënë duke u marrë me teleskopin dhe duke ndërruar pjatat fotografike, sa as vetë nuk po e kuptonte se ç'po bënte. Ai duhej të besonte se diçka e rëndësishme do të shfaqej në pjatat e tij. Ashtu si dhe Campbell, Eddingtoni do të zhgënjehej nga rezultatet e arrira. Ai pasën të gjitha fotot e tij yjet e rrethoheshin nga ret. Shumë pak foto kishin yje të qartë, që mund të inkurajonin sa do pak se mund të zbulon të diçka prej tyre. Mund të imaginoni Eddingtonin në një ishull të shkrejt duke bërë matje me një mikrometer. Ky teoricien i famshëm, po shikon me imtësi pjatat e ti fotografike. Disiplina e ti është për të përgëzuar. Për të kryer këto matje është shumë e vështirë. Kemi shtresën e trashë të atmosferës, dhe dritën që vjen nga universi i largët dhe ka shumë të vështirë të deportojë në atmosferë. Drita e yllit duhet të jetë e pacënuar, por pamjet nuk ishin të qarta. Kuptohej se kjo punë do të ishte shumë e vështirë. Ata po përpiqeshin të kryenin matjet e sakta në mes të xhunglës. Ai dëshironte shumë të kthehej në Britani, por kthimi i tij donte muaj që të realizohej. Einsteini po priste me padurim. Ai merrte letra nga kolegë të ndryshëm, të cilët e pyesnin nëse kishte ndonjë lajm të ri. Marrëdhëniet me Gjermaninë ishin shumë të ndera dhe Einsteinit nuk i duhej diçka e përshtatshme. Tu shkruan të këtyre astronomëve për t'i pyetur se ç'po ndodhte. Eddingtoni kthehet në pikën e vërtetimit në Cambridge, në të njëjtën kohë që Campbell arrin në Londër. Campbell erdhi në këtë vend për t'ju drejtuar shoqërisë mbretërore të astronomisë, një organizatë e cila datonte në kohën e të madhe të Isaac Newton. Ai mbante me vete rezultatet sekrete të ekspeditës të kryer një vit më parë. Campbell ishte i pari që do të fliste dhe ndihej shumë nervoz, sepse me këto rezultate lidhej edhe reputacioni i tij. Ankthi që ai ka ndier në ato momente duhet të ketë qenë tepër i madh, pasi ai do të fliste përpara të gjithë kolegëve të tij. Është ai momenti kur ti qëndron përballë kolegëve të tu. Nuk mendoj se ndihesh ndonjëherë gati në një situatë të tillë. Dhe më në fund Campbell prezanton rezultatet e tij. Ai thot se Einsteini është gabuar. Rezultatet e pikës e vërtetimit të likut thonë se rezultatet e tij janë të gabuara. Për kjo mbledhje merr një tjetër rrjedh me leximin e një të dhënë, e cila vjen nga Eddingtoni. Rezultatet e arritura prej tij tregojnë të kundërtën. Ai nuk mund të thonte se Einsteini kishte të drejtë, sepse rezultatet e tij nuk kishin përfunduar ende.
por kishim një përballje, ku Campbell thonda se Einsteini nuk ishte të drejtë dhe Britanikun I cili tha, nuk e di mende, a I mund të ketë të drejtë. Campbell filloi të bëhej me të vërtet nervoz në atë dhomë. Campbell u dërgoi një mesazh urgjent kolegëve të tij në Amerikë, të cilët ishin gati për të dhënë një raport negativ për sa I përket fotove të eklipsit. Ishte një letër e cila përmbante vetëm 5 fjalë: "Votoni publikimin e rezultateve të Einsteinit." Campbell. Pas 4 muajve, me 6 nëntor të vitit 1919, Eddingtoni udhëtoi nga Cambridge në drejtim të Londrës për t'u drejtuar shoqërisë mbretërore të astronomisë. Ai e kishte përfunduar studimin e fotografive, të cilat lidheshin me teorinë e Einsteinit. Njerëzit u mblodhën nga gjithë Anglia për të parë se ç'do të ndodhte. Të gjithë janë në ankth për të parë rezultatet e arritura. Portreti I Newtonit kishte një pamje të qartë të gjithçkaje që po ndodhte. Nëse Newtoni do të kishte mundësi të ishte I pranishëm në atë moment, do të mahnite nga gjithçka që po ndodhte. Eddington e fidhoi mbledhjen e tij duke I u drejtuar portretit të themeluesit të shkencës me fjalët: "Na falni zoti Newton, por universi juaj u përmbys." Ishte vërtet që eklipsi u pengua pjesërisht nga rreta, por disa fotografi ishin me të vërtetë të mira. Me hulumtimin e fotove, u arrit në përfundimin se parashikimet e bëra nga teoria e përgjithshme e relativitetit nga Einsteini është verifikuar nga vërojtimi e eklipsit. Kurioziteti për këto rezultate ishte tepër I madh. Jashtë komunitetit shkencor, asnjëri nuk e kishte dëgjuar të flitej për Albert Einsteinin, e jo më për teoritë e tij, aq shumë të debatueshme. Tashmë bëhet publike se çdo gjë që ata kishin mësuar më parë lidhur me universin ishte e gabuar. Gazetat shkruanin se tashmë ekzistonte një teori e re për botën. Njohuritë që kanë ekzistuar ndër vite janë të gabuara, dhe se ky shkencëtar gjerman Albert Einstein na prezanton një të vërtetë të re. Gazeta New York Times kishte një ndër titujt më të veçantë: Një njeri I shkencës I jetur për rezultatet e vërtetimit të eklipsit, teoria e Einsteinit triumfoi. Pas këtij eventi, shtypi gjerman shkruan gjerësisht për Einsteinin. Gazetat gjermane filluan të shkruanin rreth këtij njeriu, të vizatonin portretin e tij dhe shikimin e tij të thellë. U bë portreti I cili vendose në faqen e parë të çdo gazete gjermane. Ishte fytyra e atij njeriu I cili ndryshoi historinë e shkencës. Edhe pse idet e Einsteinit nuk mund të kuptoheshin nga njerëzimi, ai tashmë njihej nga të gjithë. Emri I tij u vendosej fëmijëve e gjithashtu përdorej nga kolegët e tij. Einsteini nuk e kishte menduar kurr se teoria e tij e relativitetit do të emociononte kaq shumë publikun. A I deklaroj që shtypi nuk mund të përbalohej. Të gjitha mediat kërkonin një artikull, kërkonin të jep një leksion, fotografie të tjerë. Ishte një çmenduri e vërtet. Ishte një epokë e art për fotografët, të mund të fotografonin Einsteinin. Kudo në botë flite për të, e ti mund të shikoje këtë shkencëtar duke ecur e të dëgjoje tek liste. Nëse liria nuk do të ekzistonte, atëherë nuk do të ekzistonte as Shakespeare, Goethe, Newtoni, Faraday, Pasteur apo Lister. No Pasteur and no Lister. Pavarësisht ekzaltimit të publikut, shkencëtarët kishin ende dyshimet e tyre. Njerëzit po gabonin, po ngatronin famën e Einsteinit me teorinë e tij. Këto ishin dy gjëra shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Pati një reagim të ashpër. Në gazetën e New York Timesit pyesnin vazhdimisht se kush ishte ky njeri. Shumica e britanikëve, edhe amerikanët gjithashtu, ishin shumë të ashpër me Gjermaninë dhe as që u shkonte ndërmend të bënin paqe me të. So many people were saying Disa mendonin se Eddingtoni ndikohej nga mendimi për të arritur paqen, për të promovuar ndjenjën e vëllazërisë dhe se nuk ishte as vetë shumë I qartë. Ai kritikohej vazhdimisht.
Fotografitë e shkrepura nga dy persona të ndryshëm, Eddington dhe Campbell, tregonin rezultate të ndryshme. Ishte nevojshme të bëjë edhe një eksperiment tjetër. Si Einsteini, i cili është përpjekur të vërtetoj teorinë e tij që në momentin kur e prezantoi për herë të parë në vitin 1907, apo Campbell, i cili po merri me këtë çështje që prej vitit 1911, ishin edhe shumë të tjerë të përfshinë rezultatin final të kësaj teorie. Tashmë nuk ishte më thjesht një teori shkencore, por bëhej fjale edhe për reputacionin e tyre ndërkombëtar dhe personal. Campbell vëzhgon hartën dhe shikon se eklipsi më i mirë për të vërtuar do të ndodhte në Australi në vitin 1922, pas më shumë se 2 vitesh, dhe sa ai tashmë nuk do të ishte i vetmi person që do të shkonte për ta fotografuar. Është viti 1921 dhe Einsteini, 42 vjeçar, është në këtë kohë një gjeni i shkencës. Ai bëri, si të thuash, një turne triumfues në botë. Gazetat amerikane raportonin se në anijen që bëvinte nga përteja Adriatikut, ndodhe edhe Einsteini. Atë e prisin rreth 15,000 njerëz në Manhattan për të takuar. Dhe gjitha kjo bëhej për një fizikant teoricien. Ai u dhëton vazhdimisht përgjatë bregdetit lindor dhe lindjes së mesme. Einsteini u kthye në një fenomen ndërkombëtar. Ajo çka ishte më e rëndësishme për Einsteinin, ishte që fizikantët ende debatonin nëse teoria e tij ishte e saktë apo jo. Sa më shumë vëmendje merr Einsteini, aq më e debatueshme bëhet teoria e tij. Einsteini kritikoi gjithnjë më shumë për teorinë e tij të relativitetit. Njerëzit shprehëshin se testi duhej të përsëritej. Në shtator të vitit 1922, një eklips i plot diellor do të mund të shikohej në të gjithë Australinë dhe William Campbell mendon se kjo ishte mundësia më e mirë për të zgjidhur një herë përgjithmonë këtë debat. Ai fillon të planifikojë përsëritjen e plot të vëzhgimit të tij. Ai projekton gjithçka nga e para, madje edhe pajisjet matëse. Eklipsi do të shfaqej fillimisht në pjesën perëndimore të Australisë, të quajtur Bregdetin 90 milje. Këtë herë Campbelli nuk është i vetëm. 7 ekspedita u dërguan në Australi. Britanikët dërguan njerëzit e tyre. Freudlik gjithashtu u nis për atje, e për të ishte mundësia e vetme. Pas eklipsit të Rusisë, John Emerson, astronomi britanik, erdhi nga India. Kanadezët gjithashtu dërguan njerëzit e tyre, si dhe 2 ekspedita të vetë Australisë. Kjo ishte një konkurrencë e fortë për Campbellin. Britanikët dhe Freudlik u penguan nga prezenca e rreve. Njëra nga ekspeditat australiane nuk mori ndonjë të dhënë, për shkak të mos funksionimit siç duhej të pajisjes së saj. Emersoni, i cili erdhi nga India, e kishte qiellin të pastër kristal, por nuk mund të merrte asgjë për shkak të vështirësisë taktike. Për Campbellin, kjo ishte ekspedita e tij e tretë dhe ishte shumë i përgatitur. Ai mundi të siguroj foto, të cilat i treguan atij rezultate perfekte. Aty ndodheshin 92 yje. Ata lëviznin saktësisht në të njëjtën mënyrë si Einsteini e kishte parashikuar. Dalloheshin në mënyrën më të qartë, nuk kishte asnjë dyshim. Kjo është një nga lentet e cila vërteton teorinë e relativitetit. Drita ka lënë me të vërtet përmes kësaj lenteje dhe bie në këtë pllakë. Kjo është diçka shumë e mirë. Kjo këtu është zemra. Yjet mund të dallohen qartë gjatë eklipsit të diellit dhe këtu nxirret në pareflektimi i parashikuar. Einsteini kishte pasur plotësisht të drejtë. Kjo ishte një arritje shumë e madhe personale për Campbellin dhe një moment historik për shkencën. Pjestarët e ligut më në fund ja dolën të arrinë rezultatet perfekte, të cilën ngjasonin me llogaritjet e bëra në vitin 1919 nga Eddingtoni. Por kush është personi i parë të cilet Campbell i dërgon rezultatet e vëzhgimit të tij? Albert Einsteini? Ai dëshiron të tipohonte Einsteinit. Po, ti kishe të drejtë. Eddingtoni gjithashtu kishte të drejtë, pavarësisht fjalëve që fliteshin. Për Einsteinin ky ishte një triumf i jashtëzakonshëm. Ky vëzhgim na paraqet prova për diçka që duket shumë teorike, por që është pjesë e jetës sonë. Ato treguan se hapësira dhe koha rreth diellit përkulet. Kjo ishte një mënyrë krejt tjetër e të menduarit se si graviteti funksionon.
Kjo ishte diçka e çuditshme, kundër intuitës tonë, por kjo ishte ajo çka prova treguan dhe ato janë të pakundërshtueshme. Natyra e pranon diçka të tillë. Është si të thotë, po Einstein, ti ke të drejtë. Teoria jote është më të vërtetë e bukur. Më në fund, 15 vite pas prezantimit të teorisë së tij generale të relativitetit, për herë të parë duke kundërshtuar një mendim shkencor që ekzistonte prej dy shekujsh, Einstein është pothuajse fitimtar. Almost. Komiteti i çmimit Nobel e refuzoi Einsteinin disa herë, në vitin 1919, 1920 dhe në vitin 1921, sepse asnjëri aty nuk e pranonte teorinë e relativitetit. Einstein ja kishte premtuar paratë e çmimit Nobel ish gruas së tij Mileva si marrëveshje për divorcin. Mileva e kishte firmosur divorcin dhe jetonte me dy djemtë e saj në Zyri, duke pritur paratë e çmimit Nobel. Ajo varej tërësisht prej atyre parave. Einsteini do t'i jepet ky çmim vetëm në vitin 1922 dhe si për ironi nuk i jepet për teorinë e tij të relativitetit. Einsteini t'i jepet çmimi Nobel për shpjegimin e efektit fotoelektrik. Ky shpjegim do të hidhte bazat e mekanikës kuantike, e cila zbulon sekretet e atomit. Për Milevën, bashkëshorten e parë të Einsteinit, ky çmim ishte diçka e merituar. Ajo i mori ato para dhe bleu 3 apartamente në Zyri. Ky investim nuk ishte dhe aq i mirë për të, por mundi të mbijetonte. Edhe për Elsën, e cila ishte kujdesur dhe e kishte pritur Einsteinin për vite me radhë, fundi ishte i lumtur. Ajo mundi ta binte që të martoheshin bashkë. Ishte diçka e papritur, një çift i çuditshëm. Einsteini kishte pasur shumë lidhje gjatë jetës së tij dhe nuk mendonte se një tjetër martesë do të ishte ajo për të cilën ai kishte nevojë. Por Elsa dëshironte shumë të ishte zonja Einstein. I pëlqenin shumë udhëtimet që bënte me të dhe adhuronte famën dhe prestigjin që merrte nga fakti i të qenit gruaja e tij. Pasi bota e merr veten nga plagët e luftës, ajo e njeh këtë fizikant teoricien duke e kthyer në një ikon botërore. Kemi fundin e njërës nga luftrat më shkatërrimtare të botës. Einstein i ishte si një shenjtor. Njerëzit nga të katër anët e Atlantikut, në Gjermani, Britani, Amerikë e tjerë, e quanin si një njeri të paqes. Sipas tyre, shkenca e tij kishte ndihmuar në kapërcimin e tmerrave të luftës. Mendoj se gjitha kjo vinte si pasojë e arritjeve të tij. Njerëzit i referoheshin atij jo vetëm si një njeri i zgjuar, por edhe si një simbol që njerëzimi mund të bëjë mirë edhe në ato aspekte ku deri tani ka qenë vepruar qartësisht shumë keq. Historia e një shkencëtari, i cili e ktheu botën përmbys me teoritë e tij, është disi enigmatike. Njeriu i cili qëndronte i vetëm në studion e tij, duke përdorur vetëm lapsin dhe mendjen e tij, arrin të bëjë zbulime të cilat tërheqin vëmendjen e njerëzimit më shumë se këngët dhe filmat të asaj kohe. Ata e dashuronin misterin, edhe Einsteini e pohonte diçka të tillë. Ata intrigoheshin nga efekti katërdimensional, koha, hapësira, përthyerja e dritës së tjerë. Të gjitha këto janë ide romantike. Njerëzit i pëlqenin këto gjëra. Idetë e tij ishin të veçanta. Ai arriti të bashkonte elementet e universit që të tjerët as nuk mund të imagjinonin se diçka e tillë ekzistonte. Teoria e relativitetit është një ndër arritjet më të mëdha të mendjes njerëzore. Mendoni pak epokën moderne, ato të lazerave, të komunikimit, satelitët, e gjitha kjo botë u hap nga puna e Albert Einsteinit. Për shembull, vrimat e zeza, Big Bangu, këtyre nuk mund t'i japësh shpjegim pa teorinë e përgjithshme të relativitetit. Është e bukur, e thjeshtë dhe e thellë. Ajo është teoria më e mirë e universit. Einsteini ndroi jetë në vitin 1955, në moshën 76 vjeçare. Por edhe një gjysmë shekulli më pas, ky njeri dhe teoria e tij vazhdon të tërheq vëmendjen e njerëzimit dhe të inspirojë të tjerët. Ai ishte një njeri i cili me mendjen e me intelektin e tij i bëri ballë qëndrimeve tallëse,
luftës dhe vuajtjeve, duke u bërë kështu një nga figurat më të mëdha të historisë njerëzore. Kjo ishte diçka inspiruese. Nuk ishte e nevojshme të ishe i bukur apo të kishe muskuj për të bërë histori. Ti mund të arrije diçka të tillë vetëm me fuqinë tënde intelektuale. Kjo për mua ka qenë gjithmonë diçka e rëndësishme.